Horoskopi ditor, data 3 pril 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të jujeve. Bëni subscribe për më shumë video të tjera. Shenja e parë, Dashi, mos të ndjeni në presion kur është fjalla për të marrë një vendim. Eksploroni të gjitha opinionet para se të vendosni. Punët e mira kur bëhen, si duhet, do tjenë me shumë informacione për të nëzirë rezultati që ju dëshironi. Demi Së so fundi keni qënë shumë të zënë me punë dhe keni në grijhjuar sociale. është koha të ndresh një këtë problem. Telefononi një mik ose bëni disa angazhimet të tjera profesionale për të cilat ju bëjnë të ndijen mirë. Binyakët Fokusoni aty ku dëshironi që t'jeni në 12 muaj të vitit. Sa me i qartë jetë edvizioni juaj, të a shmë të lehë do t'a keni për t'ja dalë në banë. Formuloni një plan për t'arito shëllimin t'uaj. Kjo mund të përfshi gjithë që nga marja tek diploma deri tek shumë punë të tjera vullnetare. Gafordia, do ju duhet të rishikoni disa plane udhëtimi. Në lidhje me këtë gjë, thuhet se do të keni disa situata shumë të shtrenjta të cilat do ju favorizojnë. Në vend që ta anuloni fare, mund të bëni disa ndryshime në itinerarin tuaj, për shembull, nëse është udhëtim turistik ose jo. Luani, Neglizhimi janë në suaj sensuale, po shfajsh pasoja. Mi aftu bët shpirti sakrificës, por kënajshin i veten. Shioni një bajnë aromatike ose blini një parfum të këndshëm. Bëni shdoj që shio bënë që të ndjeni ju, shumë këndshëm i një i tjetërin. Virgjëresha, I epi një më shumë kujdesje të dashurit partnerit apo miku të ngushtë. nëse i neglizhoni kontributet të tyre, do të shkaktoni pak kënajsi. Mendoni njëherë për benefitet që ata kanë siel një jetën tuaj. Bëjë një ritual që tjetëni me më shumë komplimentar e zvetes. Peshoria Kujdesi për vete është kritik në këto momente. Të flini më shumë, të hanë një ushime të shëndeshme dhe të ushtrojni fizikisht, do t'ju bëjë shumë mirë. Lërini më një anë tepërt dhe që nërrit i sjellë që me dika do të jetë shumë shpërblysa. A krepi, do të kthejni pas në kohë në një hobi që ju ka përshyër në fëmjëri si një instrument muzikor ose pikturat të tjera. E rëndësishme është që të reaktivizoni entuziasmi rinor si kur se keni patur në retrospektivë. Shqeqetari, vlerat e tua kanë qenë ndikimi në ndikimin e disa ndryshimeve të nga dalëta, por të sigurta. Në vënd që të shkoni për kreati një filozofie që nuk reflektona të që besoni, lëreni atë më një anë, është rëndësishme të adoptoni një stil të rije të esi që ju ju përfajsan. Bricjapi, dikush që thjeshtë ju ka ardhjuar kohën duket... Uh, si kur do të largohet nga rethi juaj social dhe shëshëror. Ka njerës që duen të zidhin problemet e tyre, por nuk duan që t'ja difare për kojnë që po ju marrin ju. Ju duhet t'a marrin një dorën në situatën për cilën fakt është e rëndëvyer për ju dhe e rëndësishme. Pa u mbërkov jo të ujori. Ajo që ju doni është ana shpirtërore dhe jo materiale. Kaloni më shumë kohë me aktivitete që kanë kuptim për ju. Komunikoni me natyrën ose mbani një ditar. E 12 zodiakale peshit. Siguria në vetë vete do të rrisë normën tuaj të suksesit, si tip jeni i tërhejshur dhe nuk e promovoni veten. shpikni mënyra për të bërë më konfrontues. Do të jeti periut pak e vështirë, por do ta ka përceni. Truku është që të praktikoheni. Do të ja dilni në gjdo që dëshironi.